Si të do psohesh me spirulina? Jem bypesh, ke provuar 100 dieta dhe pa rezultat. Ke dëgjuar për këtë super ushqim dhe do të mësosh se si ta përdorësh atë si pjesë të një diete të shëndetshme. Suplementet mund të luajnë një rol të madh në humbjen e peshës. Spirulina mund të ndihmojë në humbje peshe kur përdoret si pjesë e një diete të shëndetshme. Kur vjen puna tek humbja e peshës, një suplement natyror është alternativa më e sigurt për humbjen e atyre kilogramëve shtesë në trupin tënd. Për ata që kërkojnë të shmangin suplementet kimik të humbjes së peshës, të cilat mund të shkaktojnë dëme në valvulat e zemrës, një suplement natyral është zgjidhja më e mirë. Shumica e suplementeve mund të ndihmojnë në uljen e peshës natyrisht pa dëmtuar shëndetin tënd të përgjithshëm. Ato sigurojnë nxitës të metabolizmit natyror, që rrisin djegjen e kalorive shtesë nga trupi. Kur konsumojmë ushqim, trupi thith ushqyes thelbësor në të dhe i ruan ato në formën e yndyrës për rezervat e ardhshme të energjisë së trupit. Nëse nuk i përdorim këto rezerva, ato krijohen vazhdimisht dhe përfundojnë me më shumë yndyrë sesa në fakt ne kemi nevojë. Trupi konverton yndyrën ngadalë në energji. Aq më pak aktivitete kemi, aq më i ngadalshëm është procesi. Kështu punojnë suplementët në drejtim të rritjes së energjisë tonë. Suplementët e humbjes së peshës e lëshojnë energjinë rezervuar dhe fillojnë të djegin yndyrën shumë më shpejt. Një suplement i tillë natyror i provuar që sjell rezultate të shëndetshme në mënyrë të mahnitshme është spirulina. Pse është spirulina kaq popullore? Ajo është një algë e errët, blu jeshile që rritet natyrshëm në liqenet alkaline të lehta të Japonisë, Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Greqisë dhe Indisë. Spirulina është nga bimët më të vjetra në tokë dhe kur prodhohet si një shtojc, mund të merret ose si tablet ose në formën pluhuri. Spirulina, në fakt, është një alg që ka fituar popularitet si zgjidhje aktuale për humbje peshe. Ajo konsiderohet si ushqim i plot, pasi ka një përmbajtje të lartë të proteinave dhe shumë lëndë ushqyese të tjera. Ajo gjithashtu përmban përqindje të larta beta-karoten, që insulon trupin kundër sëmundjeve degeneruese. Një dozë rregull spirulina e marrë një orë për para mëngjesit do të bëjë që të ndiheni mjaft të ngopur. Spirulina është një burim i pasur proteinash dhe përmban shumë proteina se sa mishi dhe soja. Me një dietë shumë të pasur me proteina, do të ndiheni më të plot për një kohë më të gjatë. Ushqimet me indeks të ulët glicemie janë ato që do të marrin një kohë më të gjatë për t'u tretur, duke ju përmbajtur nga tundimet për ushqime të shishme dhe me sheqer të lartë. Kjo është në të vërtetë ajo që bën spirulina. Spirulina përfshin një sasi të lartë të vitaminave dhe mineraleve esenciale që nevojiten për shëndetin e mirë. Është gjithashtu një burim kryesor i acideve thelbësore omega-3, yndyrore, që nxisin funksionin e trurit. Spirulina ndihmon të japësh trurit një nxitje të natyrshme, ndërsa mbani një dietë të shëndetshme dhe programin e stërvitjes, ndërsa mban një dietë të shëndetshme dhe programin e stërvitjes dhe i siguron trupit tënd ato që i nevojitet. Nuk ka një burim tjetër natyral të ushqyesve si spirulina me të gjitha përfitimet shëndetësore që ofron. Nëse doni të humbisni kilogram shtesë ose thjesht dëshironi të furnizoni trupin tuaj me të gjitha vitaminat dhe lëndët ushqyese të nevojshme, spirulina do t'ju çojë në rrugën e shpejtë drejt një shëndeti më të mirë. Kalorit në spirulina. Spirulina përmban një sasi të ulët të kalorive, duke furnizuar me vetëm 3.9 kalori për gram proteina në krahasim me mishin e viçit që përmban 65 kalori për gram të proteinave. Një tablet standard 500 gram spirulina përmban vetëm 2 kalori. Konsumimi i këtij suplementi ju jep një pjesë të mirë të nevojave tuaja të përditshme ushqyese pa rritur numrin e kalorive. Fakti që spirulina ka një përqendrim të lartë lëndësh ushqyese e bën atë një lehtësuese të mirë të uris dhe mban sistemin e trupit në procesim. Kur trupi ndihet i uritur, është në të vërtetë trupi juaj i angazhuar në një mision për të përmbushur nevojat e tij ushqyese. Kur hani ushqim me cilësi të ulët, truri shkarkon oreksin për të provuar dhe për të marrë atë që ka nevojë. Spirulina do të rrisë koncentrimin e lëndëve ushqyese në trup dhe për rjedhoj do të zvogloj dëshirat dhe urin. Përdorimi i spirulinës për humbje peshe. Shumica e individve që mbështeten në spirulina për humbje peshe marrin pilulën spirulina ose pluhur një orë përpara se të konsumojnë ushqim. Nivelet e larta të proteinave në spirulina ngadalsojnë procesin e tretjes, duke lehtësuar oreksin dhe duke ju bërë të ndiheni më pak të uritur. Përdorimi i suplementit të duhur natyral do t'ju sjellë shumë përfitime dhe spirulina mund t'ju ndihmojë të humbisni peshë shumë shpejt, pa pasur nevojë të ndiqni ndonjë dietë të caktuar. Gjithashtu,
Gjithashtu, rregullon nivelin e insulinës së gjakut dhe të glukozës, nxit metabolizmin e trupit, pa ju lënë të uritur dhe ndihmon në përmirësimin e qarkullimit të gjakut duke normalizuar tensionin e gjakut. Ajo gjithashtu mund të ndihmojë në parandalimin e çrregullimeve të zemrës. Kur filloni të humbisni pesh në një mënyrë jo të shëndetshme, zakonisht, kjo tregohet kryesisht në fytyrën tuaj. Çdo humbje peshe që arrini përmes spirulina do të jetë e barabartë dhe dinjitoze. Kjo do të thotë që nuk do të boheni dobët, duke qenë se përbërja e lartë e ushqyesve në suplement mbështet edhe rritjen e muskujve. Kjo jo vetëm që ju bën të dukeni mirë, por gjithashtu ju bën të ndiheni mirë. Spirulina thith yndyrën nga ushqimi që ju merrni, atë që sistemi i trupit tuaj përpiqet të nxjerrë. Duke pasur kontroll mbi oreksin tuaj, do të thotë që ju nuk do të hani më shumë se çfarë keni në të vërtetë nevojë. Ushqimi që ju merrni do të filtrohet nga suplementi dhe sistemi i trupit tuaj do të thith vetëm atë që është thelbësore.